Sa shpejt kalon koha, sikur dje ishte fillimi i vitit dhe sot duke përshëndetur atë që po shkon. Viti që lamë pas ishte një udhëtim i mbushur me ditë që na lodhën, mëngjese që na gëzuan me buzëqeshje dhe fitore të vogla. Me gabime të cilat janë si mësues që na tregojnë rrugën e duhur për herën tjetër, me sfida që na rritën dhe momente që na mësuan se jeta është shumë më tepër se sa nxitimi i përditshëm. Dhe pikërisht këtë e bën jetën më të bukur. Në këtë moment, mes së djeshmes dhe të nesërmes, na mbetet vetëm të mbajmë me vete mësimet e vitit që iku dhe t'i kthejmë ato në dituri për vitin që vjen. Çdo fund është një fillim i ri dhe çdo fillim na fton të jemi versioni ynë më i mirë. Shpesh ne vrapojmë pas gjërave që nesër nuk do të kenë asnjë vlerë. Ndoshta ky është gabimi më i madh i njeriut, të harxhojë ditët e tij me gjëra që nuk mbeten dhe duke i harruar ato që nuk harrohen kurrë. Duhet të falënderojmë më shumë, të dëgjojmë me kujdes, të jemi më të sjellshëm, të ndihmojmë njëri-tjetrin, të përpiqemi më shumë për ëndrrat tona dhe të mos heqim dorë kurrë, edhe kur gjërat na duken të vështira. Viti që po lëmë pas na mësoi të vlerësojmë gjërat që ndoshta i merrnim të mirëqena, se sa e brishtë është jeta dhe sa lehtë mund të humbasim mundësitë, ëndrrat dhe njerëzit. Na mësoi se paraja dhe lodrat e botës nuk i fshin plagët që mbeten në zemër, por një fjalë e mirë, një kërkim faljeje i sinqertë, ato janë pasuri që nuk ka vit që i prish. Në fund kur gjithçka shuhet, dritat e festës, zhurmat dhe kur heshtja mbush dhomën, ajo që mbetet nuk janë dhuratat, as ushqimet, por njerëzit që qëndrojnë pranë nesh. Ata janë thesari më i madh që mund të na japë jeta. Vitet ndryshojnë, orët kalojnë pa u ndjerë, dhe sa kohë kemi njëri-tjetrin, kemi gjithçka. Kështu, le të presim vitin e ri me zemra plot mirënjohje për vitin që iku dhe me shpresë për ditët që vijnë. Të ndryshojmë zemrën sepse ajo është e vetmja që mund ta bëjë botën edhe pak më të mirë dhe kështu le të hyjmë në vitin e ri me dashuri, harmoni dhe besim. Dhe pyetja e vetme që ia vlen t'i japim përgjigje është se fundi i çdo viti nuk na pyet çfarë kemi mësuar, por çfarë njeriu jemi bërë. Gëzuar vitin e ri 2026!